Përshëndetje, sot do të flasim për somnambulizmin, ose siç quhet në gjuhën shqipe, ecja në gjumë. Klasifikohet si një çrregullim i gjumit. Ecja në gjumë, e njohur gjithashtu somnambulizëm, ndodh gjatë fazës së gjumit të thellë në një gjendje të vetëdijes së ulët me kryerjen e aktiviteteve që zakonisht realizohen në gjendje të vetëdijes së plotë. Këto aktivitete mund të jenë aq të thjeshta, por ndonjëherë përbëjnë rrezik për jetën e pacientit. Shenjat. Njerëzit e prekur nga ky çrregullim nuk mbajnë mend asnjëherë nga incidenti, pasi vetdia e tyre është e ndryshuar në një gjendje afërsisht të mpirë. Megjithse sytë e tyre janë të hapur, shprehja e fytyrës është e zbejtë dhe me shkëlqim. Kjo situatë zgjat 30 sekonda deri në 30 minuta. Sytë e personit janë të hapur, por mund të duken si një vështrim me sy të qelqt ose shprehje të zbrazët. Bebet e syrit janë të zgjeruara, ato shpesh janë të çorientuar si pasojë e zgjimit. Personi që kalon gjumin mund të jetë i hutuar dhe mund të mos e di pse ose si u ngrit nga shtrati. Megjithatë, çorientimi zbehet brenda pak minutash. Ato mund të flasin gjatë ecjes në gjumë, por biseda zakonisht nuk ka kuptim për vëzhguesin. Shenjat. Në disa raste, ecja në gjumë tek të rriturit mund të jetë simptom që lidhet me një çrregullim psikologjik. Këta njerëz shikojnë shumë ëndra, kanë perceptim të dëmtuar të mjedisit. Personi i prekur mund të endet në një gjendje të dëshpëruar, ndërsa është akoma në gjumë, dhe shembuj të sëmurëve që përpiqen të vrapojnë ose të mbrohen në mënyrë agresive gjatë këtyre incidenteve njihen edhe nga literatura botërore. Prevalenca. Ecja në gjumë vlerësohet të jetë 4 deri në 10% të rasteve. Një analizë e 51 studimeve që përfshin më shumë se 100.000 fëmijë dhe të rritur zbuloi se ecja në gjumë është më e zakonshme tek fëmijët me rreth 5% krahasuar me 1.5% tek të rriturit. Shkaqet janë të panjohura. Një numër hipotezash ende të paprovuara sugjerojnë vonesë në pjekurinë e sistemit nervor qendror. Gjumin e thellë tek disa individ e bëjnë si shkak, privimin e gjumit dhe lodhjen e tepërt. Ecja në gjumë mund të ketë një predispozicion gjenetik. Mund të trashëgohet si një çrregullim dominant autozomal. Ka hipoteza se ky çrregullim është lidhur me neurotransmetuesin serotonin. Luhatjet hormonale gjithashtu kontribojnë në episodet e ecjes në gjumë. Medikamentet, kryesisht kundër depresionit dhe agjentët e tjerë seratonergjik, antipsikotikët dhe bllokuesit beta janë të shoqëruar me ecje në gjumë. Si trajtohet? Nuk ka patur prova klinike për të treguar se ndonjë ndërhyrje psikologjike ose dhe me anë të ilaçeve të jetë efektive në parandalimin e episodeve të këtij çrregullimi. Përkundër kësaj, një gamë e gjerë trajtimesh janë përdorur në personat që ecën në gjumë, ndërhyrje psikologjike ku përfshihet psikanaliza, hipnoza, zgjimi planifikuar, trajnimet e pohimit, trajnimet e relaksimit
menaxhimi i ndjenjave agresive, higjiena e gjumit dhe terapia e lojës. Të gjitha këto janë trajtim të psikologut. Mjekimi me ilaçe përfshin këtu antidepresivët, si imipramina, antiepileptikët, antipsikotikët, por ndonjëherë dhe nuk kanë dhënë efekt të dukshëm. Nuk ka asnjë provë që tregon se zgjimi i personave të përgjuar është i dëmshëm ose jo. Megjithatë, personi që kalon natën ka të ngjarë të çorientohet nëse zgjohet, pasi ecja në gjumë ndodh në fazën më të thellë të gjumit. Ndryshe nga çrregullimet e tjera të gjumit, ecja në gjumë nuk shoqërohet me problemet e sjelljes, as me probleme emocionale gjatë ditës. Kjo mund të jetë për shkak se gjumi nuk prishet, ato flënë ndërkohë që janë duke ecur. Rekomandohet ruajtja e sigurisë së personit që ecën në gjumë dhe të tjerëve dhe kërkimi i trajtimit për probleme të tjera të gjumit. Sidoqoftë, nëse shkakton shqetësim ose ekziston rreziku i dëmtimit, hipnoza dhe zgjimi i planifikuar janë të mundshme për t'u aplikuar. Shmangni faktorët shpërthyes të stresit. Gjatë ditës këto persona ruajnë vetdije të plotë. Historikisht ka patur edhe persona të famshëm të botës së artit, të muzikës, të cilët kanë vuajtur nga ky çrregullim, por gjatë ditës kanë vazhduar aktivitetin e tyre. Për më tej, lini pyetjet tuaja te komentet. Ju falemnderit.